Hapja urës e Ibrit në Mitrovic nuk është kundër askujt, e aq më pak partnerëve të Kosovës. Kështu është shprehur këtë të mërkur kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë mbledhjes së Këshillit të Ministrave në Prishtinë. Në hyrjen e mbledhjes së qeverisë, Kurti tha se Kosova është një shtet normal dhe si i tillë duhet i ketë edhe urat normale të hapura për qarkullimin e qytetarëve. Qeveria e Republikës së Kosovës dhe unë si kryeministër besojmë thellësisht se liria e lëvizjes dhe sundimi i ligjit në njërën anë, si dhe paqja e siguria në anën tjetër, janë të mundura bashk dhe të duhura për vendin, shoqërinë dhe shtetin, qytetarët dhe komunitetin. Ne do të vazhdojmë konsultimet dhe koordinimin me partnerët tonë. Hapja e urës nuk është kundër askujt, aq më pak partnerëve tonë. Kosova është shtet normal dhe urat e saj duhet të jenë normale, që do thotë të hapura. Partnerët ndërkombëtar në ditët e fundit e kanë kritikuar qeverinë e Kosovës duke e cilësuar planin si një veprim të njëanshëm e të pakoordinuar. Edhe KFOR ka thënë se çfarë do lloj vendimi për hapjen e urës duhet të merret me dialog. Një ditë më parë ishte ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier, i cili u shpreh se ekziston rreziku që me hapjen e urës në Mitrovic të mund të ndikohet siguria e ushtarëve të NATO-s.